Elis Baka i merr një super ofertë nga Malajzia, por llogaritë të futbollistit janë gati 300 mijë dollar nëse firmos për një vit e gjysmë me FC Perak. Është pikërisht ky klub që është vënë në gjurmët e 28 vjeçarit duke i bërë një ofertë tunduese financiarisht. Në këtë ekip vitin më parë ka luajtur edhe një futbollist shqiptar, konkretisht Shkodrani Ulix Kotri. Dhe nga sa mësohet, është pikërisht ai i cili prej kohësh ka dhe statusin e menaxherit që po bën ndërmjetësin për këtë operacion merkatoje. Bisedimet janë duke ecur në rrugën e dur dhe pritet që brenda pak ditësh të ketë zhvillime konkrete për transferimin e fantazisit drejt kontinentit aziatik. FC Perak këtë sezon nuk është se po kalon ndonjë formë të mirë. Kur janë zhvilluar vetëm 12 javë, ata kanë grumbulluar 11 pikë pas 2 fitoreve, 5 barazimeve dhe po kaq humbjeve. Dhe ndoshta kjo ecuri ka kushtëzuar drejtuesit që në merkaton ndërmjet fazave të pasurojnë organikën me kualitete. Dhe në listën e preferencave është pikërisht autori 14 golave me Tiranën. Mësohet se të martën Elis Bakaj mund të nisë drejt tokës malajziane dhe nga sa mësohet, rrugëtimin mund ta kryejnë bashkë me sulmuesin e Partizanit, Xhevahir Sukaj. E paqartë është ende nëse do të firmosin apo jo direkt, apo thjesht do të shkojnë për të parë nga afër edhe kushtet. Megjithatë, nga burime të sigurta mësohet se ekziston mundësia që në Malajzi dyshënuesit më të mirë të ekipeve kryeqytetase të luajnë në një ekip, pikërisht me FC Perak.